Adhurues të basketbolit ju përshëndes nga palestra Mizair Isma në Rauvec, drejt për drejt në kanalin Arsport 1 të platformës Art Motion. Pas ndeshjes së parë që u zhvillua nga ora 15 mes PSE Vllaznimit që përfundoi me rezultat 83-67 të mirë të Pejanëve, tani jemi me takimin e dytë apo kryendeshjen e xhiros së 14 të Prince Cafe-s Superligës së basketbollit të Kosovës, që është edhe xhiroja e fundit për sezonin vjeshtor mes rivalëve të përbetuar Rauvec dhe Golden Eagle Yllit. Ditështunë 9 janar 2021 në ndeshje mes Rauvecit dhe Golden Eagle Yllit, në komentim do jem unë Angel Përbatovci për rreth 2 orë me këtë super atraksion. Pasi që tifozët nuk lejohen të hyjnë në palestra, është platforma Art Motion që është për kujdesur që këto emocione basketbolistike, pra ti përjetoni edhe nga shtëpia. Në këtë ndeshje, Rauvec po vjen si lider i Prince Cafe Superligës, ku në ndeshjen e fundit veshtarët mposhtën Trepçën me rezultat 81-67, përndryshe skuadra vjen pas dy fitoreve radhazi, ndërsa kundërshtarët e tyre sot, Ylli nga Suareka, vjen pas një serie me 4 fitore radhazi, ku në gjiron e kaluar mposhtën Pejën me rezultat 89-73, Rauvec është në pozitën e parë, pra me 10 fitore, 3 humbje, duke grumbulluar 23 pik, kurse Ylli ka 2 pik më pak në vendin e tretë me 8 fitore dhe 5 humbje. Sot, trajneri i skuadrës së Rauvecit, Bujar Loci, ka vendosur këtë peshë startuese në formacionin e parë. Me numri 1 do tjetë Amadi Ikpeze, numri 3 Aizea Trailer, numri 8 Alban Veseli, numri 9 Marvin Jones dhe numri 11 Edmond Kryeziu. Ndërsa, tek Ylli, trajneri Fatih Gezer, Turku i cili ka ardhur pak javë më parë, ka vendosur këtë peshë në formacion do tjetë me numrin 5 Kodi Gjon, numri 6 Valon Bunjaku, numri 15 Kapiteni Kuqi, numri 20 Demetris Morant dhe numri 21 do tjetë Samir Zekiqi nga radhët e Golden Eagle Yllit. Në ndeshën e parë të zhvilluar në palestrën 13 qershorin në Tiranë, më saktësisht në datën 13 dhjetor të vitit kaluar, ishin Rauvecit që mposhtën me rezultat të thellë Yllin 96-76, e basketbollistët më meritor për skuadrën e Rauvecit në ndeshje ishin Alban Veseli me 26 pikë shënuara, 6 kërcime dhe 3 asistime, kurse pastime double-double la shenjë Amadi Ikpeze me 11 pikë dhe 16 kërcime, pra ka kompletuar një double-double monstruoz. Ndërsa tek Ylli, më të mirët në ndeshje ishin Griffin Ram dhe Arber Berisha. Ram kishte realizuar 21 pikë, 8 kërcime dhe 4 asistime, kurse Arber Berisha kishte kompletuar double-double me 11 pikë e 11 kërcime. Gjithçka gati, tani presim edhe sinjalizimin e gjyqtarit kryesor sot Xhelal Mumini për të rifilluar, pak të filluar ky takim në palestrën Mizair Isma ndërmjet Rauvecit dhe Yllit, me topin e parë që e luajnë vreshtarët. Marvin Jones. Përndryshe, pra kjo është edhe ndeshja derbia i xhiros së 14 apo të fundit të sezonit vjeshtor. Marvin Jones provon tentimin e parë, nuk arrin të realizojë. Tani me kontaktin e parë me topin janë skuadra Teranda se Golden Eagle Ylli që vinë me një seri 4 fitore radhazi këtu si mysafire e Rauvecit. Kodi Gjan, tani Valon Bunjaku, vjen depërtimi i ti, nuk ka realizim edhe njerë me i gjatë në kërcim, shta shkurtri Bunjaku, realizon pikë të para në këndeshje, 0-2 në të mirë të mysafirve. Aizea Trailer, Marvin Jones, ka për balë bashkombasin e ti, Cody John. Kërkon hapësira bëm të tek Aizea Trailer. Vazhdojmë për para, Trailer gjuan për 2 pikë, nuk kemi barazim rezultati me gjati në kërcim, Amadi Ikpeze. Por edhe në rastin e dytë nuk arrin të realizoj Rauvecit. Cody John. Samir Zekiqi, kombinuar edhe njerë me Valon Bunjakun. Ka për balë Marvin Jonesin e Rauvecit. Bunjaku, jafë mirë në kraun e majtë, ati të Kuqi, që përdor forcën për balë Edmond Kryeziut. Samir Zekiqi gjuan për 3 pikë dhe ka realizim. Treshja e pare shënuar në takim, 5-0 rezultati, kur kemi hyrë në 90 sekundat e para të këti takimi. Në shojmë se si do t'i kundër përgjigjit tani Rauvecit, këti disavantajji të shpejt për i 5 pikësh. Trailer. I delë ndim Alban Veseli, por një moment Edmond Kryeziu tani gjuan për 3 pik,
nuk arrin t'i kundër përgjigjet. Skuadrës e yllit tani Kodi Gjo në anën tjetër, një alley-oop. Nuk i del Samir Zekićit, as alley-oop e as pikët. Trailer. Provon me forcë për para. Pranohen pikët, kosh faul. I pari për Raovesin, Isaiah Trailer faulohet. Da kemi edhe njerë në gjirim të përsëritur këtë rast. Ku e ndimoj paksa edhe Fati numrin 3 Amerikan, ja këtu. Personalja e pare shkaktuar nga Valon Bunjaku, do ta kemi në vijën e gjuajtjeve të lira për herë të parë. Sot Isaiah Trailer, që mund t'i marë pikët maksimale nga kjo aksion, do të shohim. Isaiah Gjuan dhe është i sakt, 5-3 në të mirë të yllit, në kushtohet e vërsia në 2. Pikët e para të realizuara nga Isaiah Trailer. Bunjaku. Zekiçi. Në njerë Bunjaku gjuan për 3 pik, tani të regoti pasak. Skuadra yllit në këtë tentim. Trailer. Mjaftë mirë të kalban Veseli nga e majta gjuan për 3 pik. Të regoti pasak në umritet. Bunjaku në anën tjetër niset shpet në fazën së në muese. Kombinuat me Koldi Gjuan në kraun e majt. Nuk ka të reshen betë kjo rezultat. Tani mundohet të atribloj Trailer, aty valon Bunjakun. Trailer. Vazhdojmë për para, Amerikani Trailer për mrekulli, por e trathoj Fati në këtë rast. Tani ka faul shkaktuar nga Edmond Kryeziu, për çfarë nuk ka realizuar aty Isaiah Trailer. U lirua për mrekulli në atë korridor. Por që fatkecisht për Aovici nuk arriti shënon të jaktu. Pastaj një gjati në kërcim ishte Demetrius Morant. Cody John. Kon hap sigra i dalë në ndihmë aty për një moment, Demetrius Morant, Cody John, mirë të kuqin nga via penaleve, gjua nuk arrin të realizojnë nga javërsi, por që arrin të ambaj topin në sulm, Cody John në anën tjetër, vjen të ndihmi ti, nuk arrin të realizoj, një shansë për thuaj se një, sigur se e Trailerit që nuk realizoj në rastin para prak, Edmond Kryeziu ka shkelur vijat kufizuese. Tani do të kemi top në të mirë të yllit. Nuk po arrin të koordinohen mirë në këto 4 minutat para të zhvilluara në Mizairisma, skuadra e Raovecit. Po i mungon cinizmi pra në fazën sulmuese. Samir Zekiçi. Morant. Cody John. Kërkon hapsira. Elgjen për mrekulli në kraun e dja Samir Zekiçi. Por edhe një tjetër gjuajtje plagësht. Me i gjatin kërcim Demetrius Morant, por në tentim për të pasuar gaboj totalisht. Trailer. Ga distanca, Isaiah Trailer e kemi pare edhe shumë herë në zirët e galuara që provon Amerikanin nga malet e Gjeravicës. Në anën tjetër, Valon Bunjaku nuk arrin të realizoj. Tani mjaft rastet e huqura dhe këtu Amadik Peze. Ja dhuron këtë 2 pikë është Demetrius Morant, bashkon basi ti. Ishte në tentim për ta bajtur topi në loj dhe provoj për të pasuar tek shokët e ti, pasoj tek kundërshtarët. Edmond Kryeziu. Ka për balë kuqin, vazhdon Kryeziu. Tani Alban Veseli nuk gjuan për erën e parë, i liron hapsiren. Edmond Kryeziu nga e majta. Ende nuk ka të rishit realizuar nga Raovici. Besin nga të pikë të Trailerit që ka bon këtu. Me një faul në sulm, Isaiah Trailer ndaj numrit 6 që po eshin në plan të parë, Valon Bunjakut. Ja në kriz rezultat është për momentin. Tani kemi time out kërkuar nga Bujar Loci. Pa dyshim mëse merituar për shkak se Raovici nuk po arrin në nëse mund tem të këndelët në fazën sulmuese, kanë vetëm ato 3 pikë dëshënuara me kosh faul nga Isaiah Trailer në 5 minuta. Kurse, po ashtu edhe në këtë repart, po vuan ylli po ashtu, pasi kanë realizuar vetëm 7 pikë deri më tani. Vlenë të cege që nga edicioni 2016-2017, këto dy skuadra janë takuar gjithsej 19 herë me zvete, me vreshtare që ka një seri më të mirë sa i përket dueleve për balë. Raovici ka arritur 11 fitore, kurse Ylli ka 8 sosh, që nga vitit 2016 po flasim,
blenë të cegët që në 5 ndeshët e fundit, Rahoveci ka 3 fitore, ndërsa Yli ka 2, por, interesant është fakti, që në 5 vitet e fundit, Rahoveci në 8 ndeshët e zhvilluara si vendase, ka arritur vetëm 3 fitore, kurse Yli ka një seri më të mirë si Mysafire, duke në poshtë Rahovecin në shtëpi, plot 5 herë në 8 ndeshët e fundit. Po e shohim në plan të parë, edhe skuadrën e Rahovecit, ja një pamje e bukur nga regjia e Art Motion, pra platforma numër 1 në vend. Gjithçka gati për të rifilluar edhe njerë kjo qere ekipar me timeoutin e parë të kërkuar nga trajneri Bujar Ljoci. Në të shohim se si do t'i kundër përgjigje, qëfar ka ndryshuar taktikisht. Valjon Bunjaku. Kërkohen të një ndim. Nuk gjenë hapsira tira. Valjon Bunjaku, vazhdojnë presjoni i Marvin Jones, por lirohet Samir Zekiç, apo ishte Kuqi, i cili shënoj këtë treshe. 10-3 tani në të mirë të Yllit. Arrin të realizoj kapiteni Kuqi, pik të para për të. Amadi Kpeze. Shohim. Do tjetë faul në të mirë të Rahovecit, pra është penguar aty Amadi Kpeze nga Morant. Tani edhe 14 sekunda tjera. E pam këtë faul që ka aktuar nga Bunjaku. Ndaj Ajzea Trejlorit në atë markim të ashpër ku edhe psoj. Kryziu. Tani Alban Veseli. Gjuan për 3 pika. Alban Veseli nuk deli sakt. No, në tjetër përshojmë Cody Gjon për mrekulli arrin të realizoj. 12-3, 9 pik për para skuadra e Yllit në këto momente. Marvin Jones. Pengohet nga Cody Gjon. Do të kemi dy zgjuajtje të lira, kështu sinalizohet nga gjyqtari Amar Djekovic. Marvin Jones për herë të parë nga via e zgjuajtjeve të lira, deri më tani nuk ka realizuar asnjë pikë. 12-3 është rezultati e pamat kundërsulm të mrekullueshëm që u finalizua nga Cody Gjon. Në plan të parë Fatih Gezer, trajneri i skuadrës së Yllit. Në tentimin e parë ja hush Marvin Jones. Do të presim edhe tentimin e dytë. Është i sakt tani Marvin Jones, një pik për të, 12-4. Bunjaku. Kombinohet me Zekiçin. Morant. Tani Cody Gjon. Dhe njerë pasimi për të kapiteni Kuqi. Sa i radhe nuk ja doli të realizon të 3 pik. Mbetet i njëti rezultat. 24 sekunda tani për Rahovecin. Kryziu. Nuk provon gjuaj për 3 pik. Kombinohet me qendrën Amadi Kpeze. Vjen të bërtimi i Kpezes. Nuk e kemi parë. Nuk si loja më parë kapitinin. Fakt jo kapitinin, por qendrën. Bunjaku. Morant me zi e ka pa to, por me fati shkon Valjon Bunjakut. Dhe është rezultati 14-4 të ndëruar shikues. 10 pik për para Ylli. Trailer. Është në markim të Cody Gjon. I telë ndima ma di Ikpeze për tjali ruar hafsiren Alban Veseli. Vjen të bërtimi jo, pason tek Ikpeze Gjuan Marvin Jones nga 3 pik. Nuk deri sakt, por Edmond Kryziu me Dina Krija rrin ta marr ato, por nuk arrin të realizojnë në tentimin e parë në dytin po. 14-6. Përshini me shenjën e duarve se si po e organizon fazën sulmuese Valjon Bunjaku. Cody Gjon. Ashton për para, pason të Kuqi. Edhe njerë Cody Gjon, vjen dhe për timi ti me një flotër, nuk arrin të realizoj. Mbetet i njëjtë rezultat, 14-6, përshojmë në pravavia tje. Që po bëtë gati të inkuadrohet Michel Wilbekin, transferi i ri i Yllit, së bashku me Frenki Lilaj dhe Erjon Kastratin. Tani ku e pamë, këtë depërtim, të mrekullueshëm nga Isaiah Trailer për në ngushtuar tani e përsinë 6, 14-8.
Tani. Do shohim. Pikët pranohen. Pikët do pranohen nga kjo. Po e shenjë të ndërua shikues. Në tentimin e parë realizoi. E tani do të kemi rezultatin 16-8. Isaiah Taylor. E fton në ndihmë aty Amadik Pezën për një moment. Isaiah Taylor, Marvin Jones, juan për 3 pik, Marvin Jones. Edhe një treshe e pasak nga Raovici, por mbesi në sulm. Taylor. Juan nga distancë, Isaiah Taylor. Për pak sa nuk arriti të realizonte. Cody John. Mjaft mirë del në ndihmë aty Morant, Samir Zekiçi. Cody John. Va për sjellë këtë aksion të zgjatur, Samir Zekiçi, Juan për 3 pik. Më shumë se që duhet quajtja aty Samir Zekiçi. Ende mbetet rezultati 16-8. Taylor. Veseli. Tani edhe Albani e provon këtë trishë dhe arrit realizoje para për Raovicin. 16-11. Dhe do tjetë time out i pari kërkuar nga trajneri turk Fatih Gezer. Pasi e paqën, e përsia e skuadrës e ti po shkrihej në mënyrë të shpejt. E tani shohë njëra tjetërën. Me 5 pik avantaj, pra Ylli, 10 ishte distanca më e lartë e krijuar në këçerek të parë, kur ka mbetur më saktësisht edhe 96 sekunda deri në përfundim të këtij 10 minutëshi. Ylli e sheh veten duke kryesuar që nga fillimi ndaj Rahovecit me 5 pik. Pra kjo ndeshje po zhvillohet pa shikues dhe me praninë e vetëm 50 personave në palestër, duke përfshirë vetëm zyrtarët e ndeshjes, përfaqësuesit e FBK-s dhe mediat si pasojë e masave anti-Covid. Do të dëgjojmë tani Fatih Gezer. And I don't want the perimeter is going to parking and waiting, okay? Don't be a target. Make him as defense, okay? Make him a defense. Over at the five-man defense, we are over it. They are staying at the flat. Five-man will be flat, okay? He will help you. Under it, just at the four-man pick and roll. He will call you. E dëgjuam edhe trajnerin Fatih Gezer të eksa. Jep të instruksionin skuadrës ti për fazën sulmuese. Tanë është inkuadruar Mitchell Wilbekim, po është me kontaktin e parë me topin në Prince Cafe Superligën. Është vlau për ndryshe i Scotty Wilbekim, i cili luan për Maccabi Tel Aviv në Euroleague për Izraelin. Pra quan arrin të realizoj Samir Zekiçi. 18-11. Taylor. Asistimi par i Mitchell Wilbekin. Vazhdo më përpana Taylor, kombinuat me Amadik Pezën. Gjuan për 2 piki këpezë, por gjuajtja e tila shumë për dëshiruar në këtë rast. Ishte nga via gjuajtja vetë lira. Nga këtu përshon një konfrontim verbal mes Amadik Pezës dhe Alban Veselit. Wilbekin. Tani Samir Zekiçi. Kërkon hapësira bën këtë me Kuçin për një moment. Jo, Wilbekin. Pa presionin e bashku mbasi ti tani Marvin Jones. Mitchell Wilbekin gjuan për 2 pik, por i blokohet ajo gjuajtje nga Marvin Jones. Mbetet rezultati 18-11. Veseli. Marvin Jones. Gjuan edhe Amerikani tjetër për 2 pik, nuk ka realizim. Po vuajnë shumë në saktësi skuadra e Raovicit. Ka shumë të timet, tani Marvin Jones, ja rëmben topin Mitchell Wilbekinit. Amadik Pezën në anën tjetër. Ka faul çaktuar, apo jo sportive. Është jo sportive nga Demetrius Morant. Daj Amadik Pezës. Do të kemi tek via gjuajtje e lira për dy herë dhe topi i takon Raovicit. Ja, këtu ishte momenti. Këtu faulua, si pas gjyqtarëve, qëllimisht. Amadik Pezën nga Demetrius Morant, do ta kemi tek via për dy gjuajtje. Shtat lartin nga Bronx i New Yorkut. Arrin të realizoj në tentimin e parë Pezën. Do ta shohim tani tentimin e dytë.
Edhe në tentimin e dytë i sakt, Amadik Pezet, topi do i takoj edhe një Rauvecit, që kanë mundësi për nda ngushtuar e përsin. E krijuar kam nga Golden Eagle Ylli. Do t'i nkuadrua tani Frenki Lilaj, transferimi tjetër i skuadrës Yllit. Në vend t'i u largua Demetrius Morant. Tani me dy ardhit e reja, po paracitet në parket skuadra Yllit. Amadik Pezet. Shtyrë me forcë për para dhe arrinë të amposhtë Frenki Lilaj dhe të realizoj 4 pik nga kjo aksion për Rauvecin. 18-15, ku kemi hyrë në 15 sekundat e fundit. Will Bekin. Kërkon apsira Will Bekin. Apo do të provoj ta përfundoj vetë këtë aksion Samir Zekiqi. Tane ka faul shkaktuar nga Isaiah Traylor ndaj Samir Zekiqit. Ja, këtu ishte momenti kur u pengua, ishte afër aty Gjelal Momini. Edhe 400 deri në përfundim të këtij çeriku. Juan Will Bekin, do të shohim, nuk pranon pikët. Edhe pse ishte i sakt, ishte gjuajtur më vonë sa semafori që tregonte 0-0 sekonda dhe kështu përfundon çeriku i parë 18-15, 3 pikë është shkrirë ai deficit që pati deri në 10 Rauveci. Ja, po e vrin edhe nga këtu këtë pamje, ku i është anulluar edhe pikët këtu. Ja, ka gjuajtur pa pasit përfundoj, pra kuha e regull të 10 minutit parë. Deri më tani tek skuadra Rauvecit e gjithë 5 që startuese se kanë realizuar. Amadik 5 dhe ka 4 pik, Isaiah Traylor 5 pik, Alban Veseli 3 pik, Marvin Jones 1 dhe Edmond Kryziu ka shënuar 2 pik. Dërsa tek Golden Eagle Ylli po ashtu e gjithë 5 startuese se kanë realizuar pik për këto 18. Ku Dijoni ka 2 pik, Valon Bunjaku 6, Kuqi 3, Demetrius Moran 2 dhe Samir Zekiqi ka shënuar 5 pik. Vlen zekë që Demetrius Moran në 10 minutën e parë, përveç 2 pikve, ka realizuar edhe 7 kërcime dhe 3 asistime, që për momentin mbetet lojtari më i mirë i Golden Eagle Ylli. Do të shohim tani në çerekun e dytë si do të reagojnë dy skuadrat pasi që i pan edhe pikat e dobta të vetës po ashtu edhe të kundërshtarëve. Pra Ylli ka bërë të ditur transferimin më të madh që po cilësohet deri më tani në basketbollin mendor, është Erjon Kastrati, ardhja më e re e Tirandasve që pritet të ateroj nesër në Kosovë. Karrierën basketbollistike e kishte nisur te Prishtina, por më shumë se 10 vite ka luajtur me sukses jashtë vendit, kryesisht në Sloveni, për skuadra si Union Olimpia, Krka dhe së fundmi për Koper Primorskan. E tek kjo skuadër, Kastrati ishte lojtari më i dalluar i ekipit, me mesatare prej 18 pikëve për ndeshje, 3.3 kërcimeve dhe 1.5 asistimeve. Uja Loci nuk ka vendosur për asnjë transferim deri më tani, apo edhe kryesia e klubit të Rauvecit, si duket janë të kënaqur me këtë përbërje, dhe pse po përflitet për disa emra, asgjë nuk ka konkrete për skuadën vreshtare, që pas kësaj gjiro do të filloj ajo java e Mercatus, pra për transferime të reja tek se cila skuadrë. Gjithçka gati për të filluar edhe 10 minutë që i dytë me tukën e parë që do të luaj Golden Eagle Ylli. Do tjetë tek topi kapitini e Gzon Kuqi që do të filloj gjithçka këtu. Arrin ta blokoj këtë Edmond Kryziu. Sekundat nuk ka nesur edhe njerë për përsuritët. Will Bekin. Vazhdon për para, Mitchell Willekin ka për bashkë atë lartin, Cody John, e njerë Will Bekin. Tani Cody John, Gjuan për tre pik, nuk është i sakt, pritit deri në fund të semaforit, Alban Vesiri në anën tjetër, edhe njerë Traylor. Amadik Peze, ka për balë Frenki Lilajn, i ardhur nga Goga Basketin në
Golden Eagle Ylli. Pra është në pozitën alo qendrë Frenki Lilaj, i gjatë 203 cm, për ndrysh është një 22 vjeçar, i cili shkaktoi faul këtu ndaj kundërshtarit. Do të shohim, do të inkuadrohet tani në lojë edhe numri 9, Rilind Krasniqi. Në vend të tij është larguar Kodi Gjan. Trailer, i këpeze. Edhe njëra Isaiah Trailer. Ka presionin e Krasniqit. Mjaft mirë driblantu Isaiah Trailer! Fenomenale kjo realizim nga Isaiah Trailer. Vendosi me këtë solo aksion të angushtoj e përsin tani 18-17. Wilbekin. Gjua për 2 pik, Michel Wilbekin nuk arrin të javë i safe të endë në Prince Cafe Super League. Trailer në anën tjetër. Edhe njerë tenton me këtë solo aksion. Dhe nëzira o visin për para për irë të parë sot. Isaiah Trailer. Fenomenal. Basketbolisti më i mirë për ndryshën dhe ekskuadra e Raovecit në këto 13 gjirot para. Wilbekin, Zekici, shko për para dhe arrit realizoj. Tani në e përsi Golden Eagle Ylli me këtë realizim nga Samir Zekici. Çfarë ndeshje po zhvillohet në këto minutat para çerekut dytë në Mizajerisma të nderuar shikues. Emocionet që po i dhuron transmetimin në art motion. Marvin Jones tani arrit realizoj edhe Marvin Jones. 21-20, Batica dhe Zbatica deri më tani. Wilbekin, Zekici. Tani mjaft mirë shkon topi tek Frenki Lilaj, por çe bllokon për mbrek kulli Marvin Jones. Trailer. Pak sa nuk e rrëmbeu topi Rilind Krasniqi për ta dënuar Aovesin. Trailer. Tani gabon Isaiah Trailer. E proj pak sa me këtë mbajtje të topit. Por e vrejnë dhe pa dyshime edhe rrezikun që po i kanose i nga Rilind Krasniqi, por po provonte. Ja dhe njerë momenti kur Marvin Jones ja të roj atu. Frenki Lilajt. Tani 24, fakt 14 sekunda. Në të mirë të yllit me topin e pashtë dhe të luaj Krasniqi. Wilbekin. Mitchell Wilbekin është fundor, për ndryshe i gjatë 188 cm. Gjua për 3 pik kejt në fund të sirenës. Tani rinë Krasniqi, gjua Samir Zekici për 3 pik dhe arrin të realizoj. Samir Zekici e feston në këtë mënyrë avantajin e skuadrës e ti 23-21. Trailer. Edhe njerë në presion të Rilind Krasniqit. Isaiah Trailer provon të deportoj edhe njerë, nuk ka realizim. Amadik Pezes e arën tjetër i terrohet nga Samir Zekici. Edhe në tjetër, Pauli qëllim shumë tani. Ja, sinjalizohet edhe nga gjyqtari Gjelal Mumini. Do ta shohim në zhrim për sëritur se çfarë ndodhe edhe njerë në atë rast. Ja, këtu i rdi bloku nga Zekici i Kpezes. Nuk e pamë qartë se kush ishte shkaktari këti gjesti jo sportiv. I këpeze, personalia shkaktuar nga numri 1, qendra e Raovecit, personalia e parë për të në këndeshje. Wilbekin arrin të realizoj tani pik dhe para në Prince Cafe Super League. Për mes gjuajtjeve të lira, vazhdon të shqetësuar Fatih Gezer. Dëmtimin e dytë nuk ishte i sakt, Michel Wilbekin të kohë i dojtë akoj, Golden Eagle Ylli. Ja edhe njerë këtu, blokimin nga Samir Zekici dhe në fund personale shaktuar nga IKPZ. Rilind Krasniqi. Tani Morant kombinuat me Krasniqi, nuk menduat kombinuaj, por i atani. Një top i umbur në fazën mbrojtse. Realizon jo Samir Zekici. Wilbekin. Gjua nga e distance largët, Michel Wilbekin e provon sigur se Isaiah Trailer. Por tre godi pasak. Në tjetër aksion i ushën nga Ylli, 24-21 në të mirë të misafirëve. Trailer.
këmbën pa Isaiah Traylor, plotësisht i lirë në krahun e djathtë Marvin Jones. Pa dikohën për të përgatitur, por i mungoi efikasiteti të gjuajtjes së tij. Zekiçi. Tani Will Bekin. Vazhdo më para, Mitchell Will Bekin. Ka edhe 6 sekunda. Vazhdo me këmbajtje topit. Gjuan tani për 2 pik, nuk arrin të realizoj numri 8, Berisha inkuadruar. Tani nuk kuptohet Edmond Kryeziu me Amadik Pezën. Çfarë gabimi nga qendra. Në të tim përpastuar të Kryeziu. Nuk e patën koncentrimin. Dy basketbolistët e Raovicit do t'jetë airball. Në të mirë të Golden Eagle Yllit. Jallë njerë. Tu mendoj që po e shite edhe pse e pa Amadik Pezet që nuk e kishte koncentrimin Edmond Kryeziu. Krasniqi. Will Bekin. Minua tani me Arber Berishën që shko në dy hapsh dhe arrin të realizoj. Dy pik të para tani për Arber Berisha. 26 me 21. Po hym dal ga dal në 5 minutat e fundit të pjesës së parë, këtu faulohet Marvin Jones. Si duket ishte personale shkaktuar nga numri 8. Edhe do Arber Berisha që fauloj. Gjithçka gati tani Marvin Jones. Trailer. Tani Edmond Kryeziu gjua për 3 pik dhe arrit realizoj. Edmond Kryeziu 5 pik për numrin 11. 26-24. Will Bekin. Tani Zekiçi. Fauluohet nga Edmond Kryeziu. Do të kemi tani ansorën në të mirë të yllit. Ja, këtu ishte edhe momenti kur ekzistoi kontakti fizik mes Kryeziut dhe Zekiçit. Will Bekin. Tani Krasniqi. Do të gati dhe gjuan për 3 pik Krasniqi. Nuk arrin të jetë më i gjatë në kërcimarën Berisha, por e rëmben ato Demetrius Morant. Tani gjua Krasniqi edhe një tjetër të jashtë i uqë. E mbulon skuadrën e ti, Amadik Pese, trailer. Alban Veseli gjuan për 3 pik, nuk arrin të shënoj. Dy raste të huqura nga dy skuadrat. Will Bekim. Soha bukur ai pasim për Arber Berishën nga Rilind Krasniqi. 28-24. Sa bukur e pati liruar nën koshat jo Arber Berishën Krasniqi. Tani po shihni trailerin me këtë kosh faull. Edhe një herë atashëm amerikani. Çfarë deportimi ka bërë numri 3? Duke dribluar dhe duke fituar këtë faull. Ja po shihni edhe një herë këtu. Me mjeshtri arriti ta dribloj Rilind Krasniqin. Po ta ketë edhe një rastin në përgjuajtur nga Via. Isaiah Traylor që është 1-1 për momentin, edhe në çerikun e parë kishte të njëjtin rast. Isaiah Trill do shoja do të bëjë 100% po 28 me 27, një pik e përsi për yllin. Will Bekin. Vazhdon Mitchell Will Bekin. Tani Morant. Kominohet me Rilind Krasniqi që vendosë të deportoj. Me gjatën kërcim Morant edhe njerë një gjuajtje tjetër për 3 piki pasak të Arvin Berisha. Kemi faul në sot tani nga Samir Zekiçi. Po bërë nga për Raovicit. Të shumë tani ka time out kërkuar nga trajneri i skuadrës Raovicit, Bujar Loci. Për të riorganizuar edhe një herë skuadrën e ti, për t'i këshiluar dhe për të ndryshuar diçka, po ashtu edhe në anën tjetër Fatih Gezer do të provojë të ndryshojë diçka pasi që është ngushtuar e vërësia e
skuadrës së tij, sidomos në çerekun e dytë. Pra në këtë 10 minutësh rezultati është 12-10 në të mirë të Rauvecit. 3 ishte deficiti mes çerekëve. Dhe tani shohin 27 me 28. Ta dëgjojmë Bujar Lucin. They cannot beat us with shots. Stay under pass. Only with the screen, we go out. Yes, it's okay now. Now, come on to do some, go. Just stay space. Hey, guys. Listen, it's number nine in Z. Come on, open the space, attack him and create something. Alvan, Marvin, Edmond, B for fuck. Sulmoni dhe krijoni diçka. Ashtu u pronuncua edhe Bujar Lucin teksa po dëgjoi. Tu në transmetimin drejt për drejt. Ta është as pak i kënaqur me fazën Sulmuese, sidomos me trejlorin dhe Marvin Jones. Por do të shohim tani se çfarë do të ndodhë në palestrën me Zahir Isma. Një palestër me 4000 ulse, por që sot fatkesisht është e boshatisur për shkak të masave të marra anti-Covid nga niveli i qendrues. Rifillon edhe një herë, kuta kemi tupin e pashë, që luan Isaiah Traylor. Fidel ndihmë Amadi Kveze për një moment, i lirohet koridori Isaiah Traylorit, luajti me këmbë. Tupi të i takoj si duket Golden Eagle yllit, dhe shohim edhe një herë vendimin e gjyqtarit. Ja, këtu luajti me këmbë Isaiah Traylor. Tupi do i takoj pa të shim skuadrës Musafire. Will Bekin. Vazhdon për para numri 3. Rotullohet, nuk arrin të realizoj në anën tjetër munduat i ndihmon të Arber Berisha, por që tupi nuk shkoj në cak. Isaiah Traylor. Vazhdon me mbajtje tupi dhe Alban Veseli tani nga distanca, nuk arrin të shënoj. Vetëm një tri ishte realizuar nga Raovici deri më tani. Pak dy, po e përmirësoj vetëm. Morant, tani Berisha, plotësisht i lirë gjuan për dy pik, nuk arrin të realizoj qendra. Traylor. Ka mundësin tani Raovici të dalë në avantaj. Është një pik distanca mes dy skuadrave. Isaiah Traylor, Marvin Jones, gjuan për 3 pik, nuk shënon. I shkon me fat tupi në duar të Isaiah Traylorit që provon nga distansa e largët edhe një tjetër rast i uqur. Tani këtë damage with Morant. I mungoj kontrolli i tupi duke ka larguar tupi jashtë bijave kufizuese. Do të inkuadrohet Valon Bunjaku në vend të ti. Largohet Rilind Krasnici. Ja këtu. I fundit i uajti Morant. Ishte nën presionin e Alban Vesilit që e detyroi të gabonte. Traylor. Jones. Nuk arriti të gjuaj nga i kënd, tani e bën, por i mungon efikasitet edhe një herë nga 3 pikshi. Skuadrës Raovic në anën tjetër, Valon Bunjaku depërton dhe arrin shënoj. Slalom mes mbrojtjes Raovicit nga Valon Bunjaku. Është pika e tij e 8. Traylor. Ja i dalë ndihmë i Kveze. Kryeziu. Gjuan për 3 pike, Edmond Kryeziu. Nuk arrin shënoj për me gjatë në kërcim. 190 cm. Marvin Jones. Që nuk shënon në atë rast. Edhe njeri mungoj pra kontroli i tupit për damage with Morant. Vesili. Kryeziu. Edhe njerë Alpan Veseli. Kanë kohë për të realizuar Raovici. Në shumë se 7 sekunda, Isaiah Traylor. Dhe kemi dy gjuajtë tjera personale shkaktuar nga Mitchell Wilbekin. E para në këndeshje dhe e para në ligën kosovare. Për të personalisht kuptohet. Dhe këtu shkaktoj dërhyre të palejuar numri 3. Daj pomologu ti numri 3 nga Raovici, Isaiah Traylor. Realizon në tentimin e parë, vazhdon të vetet 100% i sakt Isaiah Traylor. Gushtohet tani 30-28.
Edhe në rastin e dytë i sakt Isaiah Triller. Kemi zëvëndësime nga dy anët. Sami Ajzerin kuadruat. Pashto dhe Cody John. Që është larguar Mitchell Wilbekin. Cody John tani me tupi. Edhe 90 sekunda deri në përfundim pjesës parë. Bunjaku. Cody John. Idealën di Morant. Mjaft mirë ky pasim. E tani pranohen pikët, ka faull për Arber Berishën. 32-29. Çfarë aksioni i bukur ishte nga skuadra e yllit. Ja po e shohim edhe një herë. Valon Bunjaku. Një herë depërtoi Gjuajti dhe këtu pengua në tentim për të realizuar Arber Berisha. Ishte ai pasimi mrekullueshëm në brendësi nga Cody John. E tani do të shohim Arber Berishën sa do të jetë sakt nga via Gjuajti Vdira. Jo. Pide në tre pik, por Alban Vesini nuk arrin ta marrë ato dhe një tjetër personale. E shkaktuar tani nga Alban Vesili. Vazhdojnë konfrontimet verbale mes ti dhe shokut skuadrës Amadik Peze. Nuk e kam filluar mirë këtë dyshe Raovecit. Normalisht në kësolloj ndeshesh edhe egzistojnë të konfrontime verbale me skuadrës, sepse se cili dëshurën të bëjmë më të mirën për shkuar drejt fitores. Dhe është një kuadruar të një vend të Amadik Pezës, kapitini Bardh Regja. Berisha. Arrin tani të realizoj. Shohim në punëtimin e dytë. Këshilluat nga gjyqtarët që të qëndrojnë në vi dhe mos të kaloj. Edhe një heri saktar për Berisha. Tani edhe Ekson Kuqi do t'inkuadrohet në vend të tij largohet Arber Berisha për të 8 pikë deri më tani për qendrën ku ka kontribuar edhe me 5 kërcime. Ajzeri. Është inkuadruar për herë të parë sot. Veseli. Trailer. Për kondimin e bashkëtarëve Isaiah Triller, Juan për 3 pik. Nuk arrin të shënoj edhe një tjetër rast i ushur. Pa bravo i se derë më tani janë 12 tentimi për treshe. Pak 18, vetëm 2 ka realizuar. Ta i ka faull shkaktuar nga Kuqi nga kapiteni Bardh Regja. Në atë duel prej 2 kapitenëve. Faullohet Kuqi. Do ta shohim në gjerim të përsëritur, po këtë aksion. Ja, këtu ndërhyu numri 35, Bardh Regja. Vazhdon të jetë i shtrirë Sami Hajzeri. Nga një goditje që mori në duel me kundërshtarët. Ja, këtu ishte në këtë blok nga Demetrius Moren. Përfundoi lënduar Sami Hajzeri. Shumë sa do t'jeti gashëm të vazhdoj loje numëri 10. Kërkon të gjest jo sportiv nga Morant aty Sami Ajzeri. Ullet të pushoj. Vazhdojnë Buja Loci. Me kritika nga i gjyqtarëve për atë ndërhyrje. Gatë kontakt fizik mes Sami Ajzeri dhe Demetrius Morant. Gjithçka tani në rregull për të vazhduar. Kuqi tek via gjuajtje me lira. Është tira e parë nga penalet. Arrin të realizojnë në tentimin e parë. 4 pikë për të. Krijohet tani edhe njëherë një distancë modeste. Mes tyllit dhe Raovecit plus 6 në të mirë të mjusafirve. Realizojnë edhe në pikën e dytë Kuqi. 5 pik për kapitinin, Trailer. Shohim markimin e ashpër nga Kuqi që nuk ka arritë ta kontrollonte mirë veten dhe shkaktoi faul ndaj Trailerit. Tani jemi në bonus. Trailer do zhuaj për 2 pik. Në plan të parë Fatih Gezer, trajneri i yllit. Trailer arrin të realizojnë në tentimin e parë.
Do të shohim tani edhe dytën. Deri më tani 15 pikë për Isaiah Traylor, 16. Kosha shënuesi më i mirë dhe i vetmi me pikë dyshifrore tek Raovi, Isaiah Traylor. Morant. Bunjaku. Kërkon ndihmën e Morentit aty, Bunjaku. Edhe 5 sekunda, Zamir Zekiçi gjuan për 3 pikë, nuk arrin shënoi. Traylor në anën tjetër. Më pak se 10 sekunda deri në përfundim. Kreziu. Gjuan Bardhrexha për 3 pikë dhe arrin të realizoj kret në fund. Në fund të semaforit dhe kërkon këtu timeout tani. Fatigë e zer kur ka mbetur edhe 5 sekunda deri në përfundim, është ngushtuar edhe një herë përsia. 36, 34. Pikë të para nga Bardhrexha, ja edhe një herë. Plotësisht i vetmuar në krahun e majt. Gjuan dhe bum, është aty. 36 me 34, 2 pikë për para për yllin. Do t'jetë interesant dhe se qëfar do t'i këshiloj, tani fati gëzer lojtarët e tyre. E ti, në fakt, për këtë aksion të fundit. Dimitris is here, Dimitris is at the ball side. Vala get the ball out, Vala get the ball out. Cody, he gonna set the screen to you. This, pass the ball, pass to 5 men and get the handoff and go, okay? Attack, I want. Before, Samir is here, Kuchi is here. If any problem, Samir will go inside. But if Vala get the ball, if you understand Vala get the ball, run right to the corner, Kuchi gonna run, go drive and find the one guy, okay? Është fokusuar në krah aty trajneri Fatih Gezer, që tha se duhet provojnë pasimet shpejta. Në planin A dhe planin B. Por, kryesore është që ky aksion të përfundoj me gjuajtjen nga ansoret, pra, ose Kuçi, ose dhe njëri nga Samir Zekiçi, pra, që do tjetë në kravën e majtë. Bunjaku. Samir Zekiçi ka bon në atë pranin për top. Në anën tjetër nuk arrin të aparazojet Mont Kreziu. Dhe këtu përfundojnë pjesa e parë, apo 20 minutë i parë të takimi. 34 me 36 në të mirë të yllit. Një ndeshje mjaft interesante deri më tani me yllin që ka bërë më mirë në disa momente, por edhe Raoveci ka kaluar në avantazh, sidomos në sherikun e dytë, por nuk ka arritur ta mbante. Deri më tani më i miri për vreshtarët është Isaiah Traylor, 16 pikë për të, 7 kërcime, ndërsa tek ylli me pikë dyshifrore është Samir Zekiçi, 10 për të, kurse Demetrius Morant ka realizuar 2 pikë, por ka kërcyer 12 herë. Ju vazhdoni të qëndroni me tutje me Art Motion. Ne do të rikthehemi pas 15 minutash me ndeshjen Raovesi Ylli.